Falja Gjakut është videoprojekt i ri muzikor i reperit Gold AG. Tashmë xhirimet e klipit të kësaj kënge kanë përfunduar dhe reperi vjen kështu edhe një herë tjetër me një projekt që prek një tematikë të ndjeshme. Faktikisht kënga u realizua si këngë shumë më herët, ndoshta i kohë 2 vjet. Tekstin e këm bo vetë, muzikën vetë, ndërsa në studiot u orkestru të Florent Bosnjaku. Kështu që ta që ka orë moment e koha e duhur, nështë ta që jemi mbledhe, jemi grëmbullu për me bo një videoklip duhur, nështë ta në kohën e duhur, kër kemi nevoj mas shumë të bashkim pajtim me zvetë. Njët i kongës ka qenë ndalja e vrasjeve mes shqiptarve me zvetë. Po dhe në përgjithsi, se mi buhet edhe në kongë që një njëri më vrasht si kitë njerëzime. Që sa më pak me pas këtë dukuri në mesin tonë. Shpresoj si shumë kong tjera, shpresoj që edhe kjo kong ka me pas efektin e vetë për me i pajtu me zveti njerës, të kërë që ka pas konga për shembul dashnia nanës, që ka pas vla e motër, ose lidit fare fisnore, konga e babës, ose shumë kong tjera që s'mojmi cek mi përmen, ose do kong që jem kong që kunder narkomanis, kunder drogave të ndryshme. Që që besoj që edhe kjo ka me pas mesajin e vetë në kohën e vetë. Aktorët që ndajqin, Sunaj Raqa, Nimon Muqaj dhe Shpejtim Kastrate, janë pjesë këti klipit të cilin e konsiderojnë të jeti domosdoshëm për të realizuar, në mënyrë që, si që shprehen, të ndikoj në ulljen e numrit të vrasjeve të shqiptarve me zvete. Pavarësisht sa e vlerësoj si këngëtar të një stilit veçantë, por unë e vlerësoj pikrisht për idenë e ti dhe për angazhimin e ti me luftuat keqen brenda vetë vetës, pari si shqiptar, që të merë për masa gjana në tërë populatën tonë. Për këte e përgëzoj, sëpse të ke fundit arti e ka për obligim me qenë avantgard, me qenë në mënyrën më të mirë rebelues, sëpse vetëm rebelizmi e leviz mekanizmin tek një shoqëni për me mujt me tregue në përmes artit se sa të këqia ban një shoqëni dhe ato me mjetët ndoshta hajtë theme dhe me kongë po theme dhe me film edhe me teatr me i zhduk nga gjini ynë. Kënga dhe videoklipi Falja e Gjakut pritet të publikohet në fillim të muajit tetor.